Organizatori vetë shpallur i sulmeve të 11 shtatori thosë se ishtë dhënësi Osama Bin Laden nuk ishte rol në planifikimin e operacioneve ushtarake për Al-Qaeda-n. Khalid Sheikh Muhammed, gjatë një deklaratë të dhënë në gjykatën federale në Manhattan, ka thënë se Suleiman Abu Kaith ka shërbyer vetëm si një zëdhënës, nga se ishte orator dhe shqipërues i mirë i fjalëve, por sipas Muhammed, Abu Kaith nuk kishte të bënte me operacionet ushtarake. Abu Kaith, i cili është dhëndri i Bin Ladenit, është i akuzuar për konspiracion për të vrarë shtetasit amerikan. Ai gjendet në një burg në gjirin e Guantanamos në Kubë.